dhe Mantovala, vunë duke se në luftën e përbashkët kundër ideologjisë borgjeze e revizioniste, uniteti me disponojësve të letërsisë dhe arteve të dy vendeve tona do të forcohet dhe çelnikoset akoma më shumë. Jauven Juan, Gomozho dhe të tjerë, ngjitënës skendurojnë trupën për shfaqin e bukur që dha. Trupa e baletit ton, mbri në komunën që mban emrin e miqësisë së madhe Kino Shqiptare. Artistët tan, njihen këtu me sukseset arritura nga komunarët në sektor të ndryshëm të ekonomisë. Gërshetimi përvojës pasur me dijet shkencore zootehnike po ingredjot një më lartë tregusit cilësor dhe sasior prodhimeve bujqësore dhe blektorale. Ne gëzohemi të dashur miq për sukseset që keni arritur. Fitoret tuaja janë edhe tona. Ato janë dëshmi e vijës së drejtë që ndjekin partitë tona në fushën ekonomike. Pulsin e jetës së re që rrinë në çdo skaj të Republikës, dashurinë për popullin shqiptar. Trupa e baletit e gjeti edhe këtu, në një nga kopshet e fëmijëve të Pekinit.
Për kryrje vazhdushme e metodës së mësimit, pasurimi i bazës materialet kopshteve janë shprehje kujdesit veçantë që tregohet për një edukim sa më të shëndosh të fëmijëve. Gjashtë vjeçarët Pekinas mësojnë nocionet e para të aritmetikës dhe shkrimit. Një vizit në muzeun arkeologjik të qytetit. Eksponatet janë mbledhur gjatë revolucionit maskultural në provinca të ndryshme. Pjesa më e madhe janë zbuluar në përvarret e perandorëve. Në dinastin Han, ajo përbëhet nga 2000 copë gur nefriti të lidhur me pije ari. Dhjetëmi spektator kanë mbushur palatin e sportit Shodun Pekin. Për të marrë pjesë në koncert, kanë ardhur shokët Qude, Nje Zhun Gjen, Gjën Biao dhe të tjerë. Bye.